pasi ka analizuar dhe vlerësuar dëshmitë e të gjithë dëshmitarëve, provat e administruar gjatë shqyrtimit gjyqësor, në veprimin dhe sjelljet e të akuzuarit Fatmire Limaj nuk formohen elementet e veprës penale për cilën akuzohet nga ona prokurorisë speciale të Republikës Kosovës dhe bazuar në nenin 364, paragrafi 1, nën paragraf 1.3 të kodit procedurës penale ka marrë aktgjykim lirues.